Magistrata studentore e një të torit 1997, kanë vështrimi historik dhe politik, do tjetë tema që do të shtjelojmë këtë javë në emisionin Voyage. Si u organizua dhe u masivizua demonstrata studentore 1 tetorit 1997. Cili ishte qëllimi kryesor dhe a e arriti objektivin kjo demonstrat? Çfarë ndikimi pati demonstrata e tetorit 97 në arenën ndërkombëtare? Se ambasadori amerikan Gelbart i ftoi në Washington drejtuesit e lëvizjes studentore. A kishte lidhje lëvizja studentore e asaj kohe me grupet e armatosura në Kosovë? Diskutim në studio me Bujar Dugollin dhe Driton Laqin, drejtues të lëvizjes studentore 97, si dhe me Mentor Hasanin, historian. Mos harroni, të dielën në orën 25 minuta ju pres në Radio Televizionin e Kosovës.